Më datë 13 shkurt, një konflikt i çastit mes dy gjimnazistëve në gjimnazin At Shtjefen Xhexofi në Laç çoi edhe në plagosin e njërit prej tyre. I plagosur mbeti 15 vjeçari me inicialet IR, i cili u transportua në spital nga miqtë e tij. Ndërkohë autori pas krimit la armën në vendin e ngjarjes dhe u largua, por u kap disa orë më vonë. Sherri nisi për motive të dobta mes dy grupe të rinjsh, teksa tregoi edhe një herë se shkollat nuk kanë oficer sigurie dhe se policia nuk ndodhet pranë shkollave. Sot adoleshenti autori i plagosjes së 15 vjeçarit është lënë arrest shtëpie nga gjykata e Kurbinit. Ndërkohë para trupës gjykuese, i riu ka treguar gjithashtu se armën e zjarrit me të cilën ka qelluar e ka gjetur diku, por nuk mban mend se ku saktësisht, teksa shton se nuk ishte për qëllim ta plagoste 15 vjeçarin, por vetëm ta tremte. Armën e kam gjetur diku, nuk kam pasur qëllim ta plagosja, nuk e mbaj mend saktësisht ku e kam gjetur. Mësohet të këthën 17 vjeçari.